Gjithë ne shqiptarët kemi një shprehje të famshme në trojet shqiptare, Shqipërinë, Kosovë, Maqedoninë. Me të pytur, gjenë Stambollin. Dhe ne kësa radhe, nuk është se kemi pytë shumë, por e kemi gjenë Stambollin dhe jemi në Stambol. Përshëndetje, unë quhem Leonard Ferati, jam nga Shqipëria, nga Elbasani, Shqipërisë. Përshëndes gjithë shqiptarëve kudo që ata ndodhen, jo vetëm në Shqipëri, por në Kosovë, Maqedoni, Malzi, dhe kudo që ata ndodhen në rruzullin tokësor. Së bashku, do të fillon një serial, po e quaj, mbi Republikën e Turqisë dhe veçanërisht mbi Stambollin. Turqia është republikë, dhe dikur ishte republikë parlamentare, tashmë është republikë presidenciale. Ka një popullsi rreth 81 milion banorë. Presidenti aktual është Recep Tayyip Erdogan. Njësia monetare është lira turke. Aktualisht në ditën e sotme, 1 dollar përmbahet me 6.5 lira turke dhe 1 euro përmbahet me 7.5 lira turke. Turqia është një shtet i cili lidh dy kontinente, atë evropian dhe atë aziatik. Është një shtet i cili ka pasur histori të ndryshme dhe kultura të ndryshme në historinë e saj. Pra, Turqia ka një sër civilizimi në historinë e saj, një sër civilizimi është ndryshme në historinë e saj, një popullsim, pra një popullat e cila ka shpeshherë ka ardhur nga Azia mesme dhe është përqëndruar në Anadolu në Turqinë e sotshme ose edhe ndryshe, domethënë popullsitë janë ardhur nga Europa ose më saktë nga Ballkani që kanë ardhur domethënë deri në Stambol kanë qenë, por edhe që kanë deportuar në Anadolu, në pjesën lindore të Turqisë. Turqia është një ndër shtetet në zhvillim, është një ndër ekonomit më të mëdha në botë, renditet në vendin e 17, pra përfshihet në G20-ën. Ka një fuqi ekonomike të bazuar mbi bujqësi dhe blegtori, që është e para, duke ecur me të në industrinë, më thonë të lehtë, dhe të rëndë. Pra Turqia ka një prodhim të sajnë, po njëkohësisht është dhe një importus i mirë mallave të ndryshëm në gjithë shtetet e botës, po thyse. Duke e lënë me kaq, le të themi ke qyteti që ne jemi dhe ke qyteti që duam flasim në veçanti dhe në thellësi. Pra, themi në qytetin e Stambollit.
Stambolli është një qytet me të vërtetë i mahnitshëm. Kjo, jo vetëm si qytet, por nga rëndësia që Stambolli vetë ka, rëndësia kulturore, rëndësia historike, rëndësia natyrore, dhe pika lokacione që vetë Stambolli gjendet, është një qytet i mahnitshëm. Stambollin e zbukuron gjithçka, çdo gjë. E zbukuron natyra, e zbukuron historia, e zbukuron kultura, e zbukuron ngushtica e Bosforit, cilin e ndan qytetin përgjys. Stambolli ka një thellësi të madhe historike. Kjo fillon, siç e tham më parë, fillon që nga historitë e lashta dhe duke rritur rëndësinë e tij me ardhjën e Bizancës, me ardhjën e romakëve në këtë vend dhe me krijimin e perandorisë romake lindore ose quajtur ndryshe perandoria bizantine. Dhe më pas për të kaluar në perandorinë osmane, për qytet i dy perandorive të fuqishme, e për të ardhur deri në krijimin e Republikës së Turqisë që ja le vendin Ankaras si kryeqytet i Republikës së Turqisë. Stambolli ofron shumë jo vetëm për turistët, ofron shumë për të gjithë ata që duhet ta zbulojnë ose duhet ta vizitojnë Stambollin, ofron shumë, ofron nga ana ekonomike, ofron nga ana politike, ofron nga ana sociale, ofron nga ana natyrore, jo vetëm nga ana historike. Se ne gjithë e dimë që Stambolli më ka një numër të madh vizitorësh gjatë gjithë vitit. Dhe këta vizitorët e shumë janë pjesa atyre vizitorëve që kanë një kuriozitet për historinë. Sepse përveç të gjithëve, Stambolli është një qytet historik i cili ofron shumë histori. Neve, si që thamë, planisëm këtë serial duke filluar me veprat kulturore, historike, artistike, natyrore, një pas një. Dhe ne sot jemi të sheshi i quajtur, si që quajtë Turqit, vetë Sultan Ahmet Mejdane, ose sheshi i Sultan Ahmetur. Nga shtetas i të hujë, nga bota, njëhet si Blue Mosque Square. Pra në këtë shesh, sheshin e Xhamis Blu, si që shihni Xhamin Blu e kemi pas, dhe një herë mbas kamerës kemi Aja Sofjan, kishin e famshme të Shën Sofias, e kthyer më vonë në Xhami dhe sot një muze i rëndësishëm për Republikën e Turqisë dhe për qytetin e Stambollit. Thank you.
Sheshi i Xhamisë Blu është pika e parë që gjithë turistët anë mbanë botës pasi zbresin Istanbul. Dhe pika e parë që vizitojnë është Sheshi i Xhamisë Blu, pra Xhamia Blu dhe Aja Sofia pas. Dhe më njëherë pas Aja Sofias është dhe Topkapı Palace, ose ndryshe kështillat e sultanëve të parë të Perandorisë Osmane. Istanbuli ka dy aeroporte. Të dyja aeroporte internacionale, aeroporti Atatürk-ut, Mustafa Kemal Atatürk, që është nga ana europiane dhe që është më e madhe në Republikën e Turqisë, dhe aeroporti Sabiha Gökçen nga ana aziatike e Istanbulit. Por nëse udhëtohet me avion nga Atatürk-u, nga aeroporti Atatürk-ut deri në sheshin e Xhamisë Blu, si vihet? Pra në aeroportin Atatürk-ut është një linjë metroje, aeroport deri në Jenika P, kështu e ka emrin linja e metrës. Dhe merret metroja, pasi vjen metro, shifet më në harta, çdo metro ka hartën e linjës cilën përshkon. Më shifet harta dhe në stacionin e quajtur Zeytin Burnu, zbresim nga metroja për të marrë linjën e tramvajës. Është linja e tramvajës Bacalar, Kabataş quhet linja e tramvajës. Merret linja e tramvajës dhe udhëtohet me të deri në stacionin e quajtur Sultan Ahmet Blu Mosque. Kjo është mënyra se si mund të arrit nga aeroporti i Atatürk-ut. Mënyra tjetër nga aeroporti nga ana aziatike, aeroporti Sabiha Gökçen. Atje ka autobus të transportit publik të bashkisë, të cilët kanë shumë stacione dhe zgjat udhëtimi tyre. Këto vijnë deri në lagjen ndryshme të qytetit Kadıköy, Üsküdar dhe lagjen Levent. Por unë sugjeroj atë janë disa autobus të bartë të quajtur Havabus dhe këto janë në administrimin e bashkisë Istanbulit, por janë ekspres direkt, pra nga aeroporti deri në stacionin e fundit, i cili është Taksim nga ana europiane dhe Kadıköy nga ana aziatike. Pasi zbritim në Taksim, aty më njëherë është linja e metros Jenika P Atatürk Otosanay. Aty merret metroja dhe vihet në stacionin Veznezhiler. Aty hecet afërsisht te 50 metro dhe merret tramvaja. Pasi mund pyesësh, domthonë çdo kush mund pyesi, ose si ku është tramvaja, ku është metro, domthonë shumë thjesht çdo kush mund ta tregojë dhe po të ndiqen në tabelët, tregojnë në tabelët. Pasi arrihet, domthonë zbritet në Veznezhiler nga stacioni metros dhe shkohet ke stacioni tramvajs të quajtur Laleli. Nga aty hype tramvaja dhe janë tre stacione për të ardhur në stacionin e Xhamisë Blu, pra në sheshin Xhami Blu ku zyri zanor thot Sultan Ahmet Blu Mosque. Pra kjo është mënyra se si mund të vihet deri këtu. Mënyra të tjera përveç transportit publik janë edhe taksit, taksitë e verdha ose Uber taksi, që kohët e fundit sa vjen dhe bëhet më popullore. Këto janë opsionet e dyta. Uberi, unë e sugjeroj Uberin. Uberi është një sistem i ri i taksie në gjithë botën, po dhe në Istanbul shumë përdorueshëm. Mund funksionon nëpërmjet një aplikacioni zbritur në telefonin smart. Aty thret taksin Uber, ajo thot distancën dhe çmimin për kac. Dhe vjen në vendin ku ju jeni dhe çon në destinacionin që ju doni. Dhe çmimi nuk ndryshon, sado që Uberi mund vonohet trafik, mund gatrohet rrugën, çmimi është po ai që është, ndërsa taksit e verdha, për sa kohë që vonohen trafik, zgjasin rrugën, shkruan akoma më shumë, taksimetri shkruan akoma më shumë dhe mund t'ju kushtojnë më shtrenjtë.
Kjo është paka shumë video filestare që neve bom për hyrje të Republikës Turqisë, Stambollit dhe vejnë ku jemi. Dhe shpresojmë se ndoshta çdo javë apo në distancë më të largët apo më të afërt, ne do në unë do mundohem të filmoj dhe të shpjegoj pikat e tjera turistike, historike, kulturore, natyrore që Stambolli ofron për gjithë ata vizitor. Hap mas hapi, këto do futen gjitha në YouTube. Dhe unë shpresoj që e gjitha kjo që po mundohem bëj është e vleshme për gjithë juve që doni të vizitoni Stambollin, qoftë për qëllim turistik, qoftë për qëllime tregtije apo dhe për qëllime ndryshme që ju mund keni. Unë falenderoj që ndoqët videon dhe për çdo lloj pyetje që mund keni, për çdo lloj shërim që mund doni, shkruani në pjesën e komenteve. Unë falenderoj edhe herë që ndoqët videon. Bashkë shihemi në videon e ardhshme. Gjithë mirat, mirupafshim.